Sula si, si figure ka shkruar historinë me atë që ka dhënë në, në fushën e lojës, me sjelljen e tij se përveç se një futbollist i talentuar, ka qenë një mik i shkëlqyer, gjithë si, sidomos për ne që e kemi padhur më afër, ka pasur një jetë të mbushur me futboll, por në një lloj mënyre dhe me fatkeqësi dhe një nga dhimbjet e tij mbase që e rëndoj akoma më shumë në vitet e fundit ishte humbja e djalit të tij, një tjetër portier i talentuar Agim Malishadit.